Ja si pritet jetë moti ditën e nesërme, çfarë pritet të ndodhë me temperaturat. Ditën e mërkur, vendi ynë do të ketë motë të paqëndrueshëm, me rreshje shiu të cilat nisin që në mes natë në pjesën më të madhe të vendit. Në orët e para të mëngjesit, rreshje do të jenë në formën e rebesheve të shpeshta dhe stuhive afat shkurtra në të gjithë territorin, ndërsa gradualisht do të ulin intensitetin, por do të vijojnë të jenë të herpasershme me intensitet të ulët e lokalisht mesatar deri në orën e pasdites. Era do të frymë me drejtim veri lindje juglindje me shpejtësi nga 1 në 8 metër në sekondë, ndërsa në Lugina, Male dhe Bregdet, hera herës arrin shpejtësi 8 deri 14 metër në sekondë shoqëruar me dallgëzimin në det të forcës 2 deri 3 ball. Mjergull, mjergullin dhe reduktim të shikimit në zonat e ulta dhe zonat luginore në orët e para të mëngjesit si dhe në momentin e rreshjeve të shiut. Temperaturat parashikohen me rritje të lehtë në orët e mëngjesit, ku vlerat minimale do të jenë jo më të ulta se 10 gradë Celsius, kjo nga zonat malore si dhe paluhatje të ndjeshme në vlerat e mesditës, ku temperaturat maksimale nuk pritet i kalojnë 27 gradë Celsius, kryesisht Bregdeti dhe zonat e ulta.